Jemi këtu një musafir nga Ferizaj, cili na këndon e ka një zonë tepër të bukur të ilahive e gëzën Ibrahimi, cilin është hoqë, është studime në Kajra, e kë për këtë gëzim që nësët e kemi ndje në shpirtin tonë dhe në zemrën tonë, kë do të na këndon sot për momentin ilahi. Ilahi të cilin do të na e knaqë shpirti dhe zemrën e këtë neve këtu. Ajde e gëzën, Allah i trutë tjera. Po, gjithashtu agjia më rikujtaj, është njëri ndër garus të Kuranit nivel ndërkombëtar, ke ka përvesu dhe Republikën e Kosovës, edhe venin e dytë e kanë zonë nivel ndërkombëtar, Allah e shpërblef, e gëzën Ibrahimin, i cili sot ka ardhë me po hoxhën e juj, imamën e kësa gjamije, pra mu, Fatmirin, edhe të njëjtën kohë na kanë ndëru me ardhin e ti, urë në gëzën. Allah e të rujtë, qëfë Qënë të dje me qënë të nkra, si ti kënë me lotu i kja, me lot malje, me lot zimi, për vend qëjtë po një sultimi, me i për cjell gjithë baska ndal, po u thajnë djemve u dha mar, t'lutem vlamos me m'haru, bëndu ava dhe për mu. Oj me dine, oj me dine, mal të mal zemër më mbine, a kam i mëro Allah, edhe unë qabën me pam. Oj me dine, oj me dine, mal të mal zemër më mbine, kam i mër, o Allah, edhe unë qabën me pa. Si bot jetër unë e rash, qabën s'pari kur e pash, si u besova si vetmi, e shikoje smuj me ungi. Ga gjithë bota besim tar, gjithë të veshur në të bar, knoj të lbije me një zam, u shton vendile bejka Allah. Oj me dine, oj me dine, mal të mal zemër më mbine, a kam i mër, o Allah, edhe unë qabën me pan. Oj me dine, oj me dine, mal të mal zemër më mbine, a kam i mër, o Allah, edhe unë qabër me pa. Allahu akbar. Ti moj diz gjatë dhe pak, të bojmë lutje në Arafat. O Allah, ne jem të ngrat, mos na këtheso duar thot. Kurër qasti me unë dam, smujti zemra bol me bom, pikoj lotin uj zemzemi, për
راسیش بامرین هرمی. اوی مدینه اوی مدینه مال تمال زمرمم بینم آکانیم الله هذا اول شاب المبام. اوی مدینه اوی مدینه مال تمال زمرمم بینم آکانیم الله هذا اول شاب